Pasyra shtypit e kësaj të hënë të datës 20 qershor 2022 do të filloj me gazetën shqiptare. Titulli madh I kësaj gazete është Kancelari I Gjerman të nisin tani negociatat BE Shqipëri. Vendeve të Ballkanit Perëndimor duhet të tregojmë se kemi seriozisht. Zoti Shulc, një sukses I rëndësishëm do të ishte nëse samiti shërben si piknisja një vështrimi të ri në botën e demokracisë, bota në 30 vjetët e ardhshme do të ketë më shumë qendra pushteti. Në foto është kancelari gjerman Olaf Shulc në faqen 4. Rritja e çmimeve është kërcënim real. Ilirmeta, popujt që flen zgjohen në diktaturë. Presidenti në sesionin përmbylljes në forumin e Bakus. Është detyra jon ta bëjmë demokracinë më të përgjeshme, më të gjallë dhe më përfaqësuese për të rikthyer besimin e njerëzve. Për më shumë në faqen 4 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sot me në këtë të përditshme, fillimisht nga Fran Gjoka, bujësia e lënë në treg të lirë dhe pavarësia ushqimore në faqen 20. Nga Ben Andoni në faqen 21, përtej politikës si mund të ishin të majtët dhe të djathët në Shqipëri. Agenda e dy qeverive, sot mbledhja e përbashkët Shqipëri-Kosovë, policia e Prishtinës plan masash në faqen 2. Harta e re gjyqësore, zëri ynë nuk u dëgjua, avokatët bojkotojnë shërbimet edhe për 5 ditë të tjera në faqen 5. Dokumentet, kadastra, legalizimet, lista e re pronarve për lushnjën dhe zonat e simuluar në faqen 18 dhe 19. Qato, gatishmëri maksimale për rrugë më të sigurta, trafiku I rënduar nga akset problematike tek masat për sezonin turistik. Drejtori I drejtorisë së policisë rrugore thirrje qytetarëve që të shmangin trafikun dhe të përdorin rrugën alternative, për më shumë në faqen 18 dhe 19. Po ashtu si çdo të hënë, do të keni dhe suplementin shëndetësor të gazetës shqiptare Life Pages. Gerard Kola vuani nga bajamet me inflamacion, mënyrat për t'i shpëtuar operacionit. Pasyra e shtypit do të vijoj me titull kryesor të gazetës Panorama. Vendimi I ri, legalizimet 6 muaj afat për shpërblimin në faqen 15. Shqipëria drejt hartës me 4 rajone, kristaqkume, jep më shumë vlerë votës. Reforma e ndarjes së re administrative, tavolan balla me sa më pak bashki në faqen 2 dhe 3. Rrjedhja e të dhënave gjoba deri në 20 milion euro për shkelësit, qeveria shpërson sanksionet ende asnjë I dënuar. Nuk gjenden fajtorët pas publikimit të dhënave të 900.000 qytetarëve nga patronazhistët të pagave të patentave apo të 3 milion numrave të celularit. Për më shumë në faqen 6 dhe 7, në foto një nga mbledhjet e qeverisë dhe një faksimile draftit. Sot, dy qeverit e Rama sfidon Kurtin, Shqipëria heq të gjitha tarifat doganore me Kosovën në faqen 5. Kreu I rrugorës Altin Qato, mos bëni shkelje në timon, jeni nën monitorim në faqen 13. Forumi në Baku, presidenti Ilir Meta, Bashkimi Evropian të miratojnë një qasje të re për zgjerimin në faqen 9. Dosje nga periudha e diktaturës, këshilltarët si nisi analiza për t'i fshirë nga historia pas vdekjes së Mehmet Sheut. Komentet në Malakastër për ish kryeministin faqen 18 dhe 19. Opinionet e ditës sot me në gazetën në Panorama, kriptomoneda, zhvillim apo manipulim dhe mashtrim nga akademiku Anastas Angjeli në faqen 21. Një tjetër opinion nga Valbona Zeneli dhe Ilva Tare, koha për zejten vete të zgjerimit europian në Ballkanin Perëndimor në faqen 20. Do vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Fjala. Presidenti I ri, 10 sfidat që e presin. Si duhet t'i zgjidh këshilltarët, si duhet t'i ketë raportet me Partinë Socialiste, si duhet t'i ketë raportet me Partinë Demokratike, si duhet të funksionojë me median, cili duhet t'jetë modeli I tij, 10 sfidat kryesore të presidentit Bajram Begaj që më 24 orë korrik pritet të marrë detyrën. Në foto, kryetari I ri I shtetit, në rubrikën e sënës së gazetarit Orlando Qafoku, vera e re në fuqinë e vjetër, nga faqja 2 deri në faqen 3. Në krye të gazetës Fjala, analizë nga Eduard Gjokutaj, decentralizimi fiskal funksionon mirë nëse qeverisja funksionon mirë, në faqen 6. Integrimi Olaf Scholz negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut duhet fillojnë tani, në faqen 5.
Forumi Ukraina mban zi për brezin e artë të vrarë në vijën e frontit në faqen 7. Dy qeverit të mblidhen bashkë, marveshje dhe ndasi Shqipëri-Kosovë. Sot në Prishtinë do të mbahet takimi dy qeverive të Kosovës dhe qeverisë të Shqipërisë, ku që pjesa më e madhe deklaratave dhe qëndrimeve do të komentohen nga dy liderët Albin Kurti dhe Edi Rama. Çfarë marrëveshje është pritet në shkruan dhe ndasia për ndismën e Ballkanit hapur, ku Kosova refuzon të sa Shqipëria vijon të çojë më tej bashkëpunimin me Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut. Rama bën një hap para, premton heqjen e tarifave doganore me Kosovën në faqen 4. Po ashtu, sot do të keni edhe suplementin fjala e shëndeti nga faqja 9 dhe në faqen 12. Sëmundja e zorës së holl, dietat shëruese. Vaksina kundër Covid për fëmijët nën 5 vjeç, ja çfarë duhet të dinë prindrit. Vijoj me titull kryesor të gazetës Standard. Lajmi në mediat e Kosovës, skandali në samitin e Open Balkan. Edi Rama deklaroi në Ohër se do të arrëzojë Albin Kurtin deri në shtator. Në faqen 3, në foto kryeministri Dardan dhe ai shqiptar. Motra e Nureddin Dumanit në institucion shtetëror. Ministri, kontrat pune me afat një veçar, Berisha mori certifikatën për të mos përmendur emrat e qeveritarve në faqen 5. Në sesionin përmbylljes të forumit të 9 global, presidenti Ilir Meta në Baku, popujt që flenë në demokraci zjohen në diktaturë në faqen 2. Qudi e madhe, Petrit Vasili, përse Rama ka kaq frikë nga transmetimi live i mbledhjeve të bordit, po në faqen 2. Kur, mos thuaj kur, analiza e radios Europa e Lirë, a zhdukur reziku i luftës globale bërthamore në faqen 12. Në Kukës, sekuestrojnë 20 kg kanabis dhe mbi 1.000 euro në pranga 5 persona në faqen 7. Plagosët rënë një person, aksident në aksin qaftan përrejnjas, autobuzi përplaset me Mercedesin në faqen 9. Takimet e dy qeverive sot mbledhja Shqipëri-Kosovë, deri më tani vetëm show dhe pak rezultate në faqen 4. Opinion gazetën Standard nga Brikena Bogdo. Harta e re gjyqësore, shkatrimi i sistemit të drejtësisë në faqen 12. Investigimi i bashkisë në çengelin e betonit, 750 milion euro ndërtime në Tiranë në vitin 2021 në faqen 6. Arestimi i Agim Kajmaku, detaje nga hetimet si lëviznin qindra kilogram drogë në llogarinë e gruas, 2 milion dollar në faqen 4 të gazetës Standard. Pasyre në shtypi do të vijoj më tej me titull kryesor të gazetës Tema. Si shkulet elita e vjetër politike, dinosaurët që kanë bllokuar rinovimin e gjeneratave, në foto kryetari i shtetit dhe ish presidenti i Republikës për më shumë në faqen 3. Rama premtim për qytetarët e Kosovës do të heqim të gjitha tarifat doganore në faqen 4. Olaf Scholz, negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut duhet të fillojnë tani në faqen 5. Një dosje nga periudha e diktaturës, ditari një armiku si e përjetoi diktaturën dhe rrëzimin e saj një i përndjekur i komunizmit në faqen 10 dhe 11. Gjyetari i drejtësisë, avokati që kallëzoi 20 prokurorë dhe gjyqtar refuzohet për llallën në faqen 4. Gruaja e Kajmakut me llogari bankare 2 milion dollar, çfarë u gjën në kamionin e tij në Durrës në faqen 6. Po ashtu si përdit rubrika satirike Antena brenda familjes, Muli kërkon që zonja Karo të vlerësohet për sakrificën që bën. Editoriali për sot firmoset nga drejtori i gazetës Tema me robaze në pritje për një amnisti për patatet e shishtavecit në faqen 8. Nga Besart Kadia në faqen 8 dhe 9, inflacioni që pogodet botën dhe ekonomia shqiptare. Nga Bemblushi, Quasimondo ose Frani i Verber në faqen 9. Vijoj më tej me titull kryesor të gazetës Koha Ditore. Emërimet klandestine dhe fushata akmarse në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës po trajtohen nga antikorrupsioni.
palishmërit në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës denoncohen në instanca të tjera. Një malçkelesh brenda kësaj ministrie janë denoncuar pranë agjencisë kundër korrupsionit, cilat janë duke hetuar. Mes të tjerash, sindikalistët brenda Ministrisë së Jashtme në dokumentin të cilin e ka siguruar KOA kanë ngritur shqetësime për emërimet e jashtëligjshme dhe selektive edhe deri tek fushatat akmarse ndaj diplomatëve të karrierës. As Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, por as zyra e kryeministit nuk kanë ofruar sqarime në lidhje me këto pretendime. Për më shumë raporton Fitim Gashi në faqin e parë vjuar në atë të tretë. Foto e ditës është realizuar nga Driton Paçarada, dje në Prishtinë. Rritja e investimeve turke në Kosovë ka lajmëruar Ministri i Jashtëm i Turqisë Mevlut Çavuşoğlu. Gjatë vizitës së tij bërë të dielën Prishtinë, Çavuşoğlu ngriti edhe një shqetësim që sipas tij mund të jetë pengesë në raportet mes dy vendeve, ekstensa organizatës së Fethullah Gulenit dhe që janë kara zyrtare që janë terroriste. Në konferencë për media me ministrin e punëve të jashtme të Kosovës Donika Gërvalla, ai tha se kjo organizat po tenton të infiltrohet edhe në institucione. Në foto janë dy kryediplomatë. Dialogu vazhdon me pritje për marrëveshje konkrete me 21 qershor në Bruksel, do të ketë takim mes kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë, raporton Agustin Palokaj në faqin e parë të gazetës Koha Ditore. Pas të artës në Evropian, karateisti Selmani synon të artën edhe në botëror në faqin 18. Në kryet gazetës Koha Ditore, Edirama Shqipëria do të heqë tarifat doganore me Kosovën në faqin 3. Nxënësit detyrohen të paguajnë për libreza që shihen të panevojshme në faqen po 3. Humbja e shumicës absolute vën dyshimi reformat e Macronit në faqen 6 dhe Ministria e Kulturës do të kërkojë dëmshpërblim për kalane e Novobërdës në faqen 14 të gazetës Koha Ditore. Kalojmë te titujt kryesor të gazetës Koha e Shkupit. Kredit me çmime të kripura, ilaçi ndaj inflacionit. Pritet që bankat gradualisht dhe pjesërisht të ashpërsojnë dhe kushtet për kredit, por edhe të orientojnë më shumë ndaj blerjes së bonove thesare, që do të ulë sasinë e parave në qarkullim, por edhe do të sjellë rritje të butë të kamatave për qytetarët dhe bizneset. Në faqen 2. 15 vjet për një qendër kulture në faqen 5. Aktuale në Turqi më lirë se në Shqipëri në faqen 5 të gazetës Koha. Speciale, Shtetet e Bashkuara Kina drejt luftës për ishullin në faqen 16. Aktuale ka humbur shikimin, Muaremi kërkon dim në faqen 4 të gazetës Koha. Koalicioni qeveritar zgjedhjet në vitin 2024 në faqen 3. Blokat totale nëse nuk ka zgjedhjet shpejta në faqen po 3. Dhe analizë lufta e Ukrainës, Vietnami i Putinit në faqen 17 gazetës Koha. Dhe si çdo të hënë, do të keni dhe suplementin Koha për Enigma nga faqja 12 dhe në faqen 15. E fundit gazetë për sot është pikërisht panorama sport. Hoti e nis me gol, Mehmeti Partizanit duhen blerje. Fitore me përmbysje në misorin me Slovenet e Murës, shënon edhe Skuka, treneri, mungesa e Matondos, në prish pun, Telushi është top, në faqen 6. Besnik Dizdari, Tirana ka 28 tituj, regjimi e vodhi më 1967, në dosje. Në foto, shpikërisht shkrimtari Besnik Dizdari, ndërsa djathas, në qas nga fitoria 4-1-17 ndorit me besën në 1967, dhe Tirana kampione për sezonin 2021-2022. Për më shumë në faqen 4 dhe 5. Testi në Turqi, Tirana shkëlqen ndaj Shkupit, alarm për Redon Xhixhën në faqen 2 dhe 3. Shkodranët Vllaznia pret sulmuesin e Malit Zi, ultimatum me Vlana Dilit në faqen 7. Stadiumet, Federata Shqiptare e Futbollit bën çudira me Air Albania, 3 skuadra në Elbasan në faqen 3. Bogdani, broja i duri për Napolin, rekordmeni kuqezi, Aslani do të vuaj me Brozovicin dhe Barelen duhet të shkonte tek Spalletti në faqen 13. Nga atletika, Gega fantastike, medalje ari dhe rekord kombëtar në faqen 15. Ministria, lojrat mesdhetare, Kushi u dorëzon flamurin kuqezive në faqen 23.
Në kryet gazetës Panorama Sport, Interi akord I plot me Lukakun zbulohet rroga e Aslanit në faqen 15. Marcelo dhe Asensio, Milani merr një stil madrilen në faqen 16. Oferta Paris Saint-Germain I bëhet fair Realit 40 milion euro në vit Viniciusit në faqen 18. Nga Anglia, Man United, drejtori kapet tap në pub, dogjëm 1 miliard euro në faqen 20, dhe Gjermani, Sadio Mane, nesër vizitat mjekësore me Barnin në faqen 21. Këto pra ishin titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, me njëherë fjalën kolegës Romina Braho.